pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha në një hadith që e transmeton Ebu Hurejra, këtë hadith e kanë nxjerr Imam Ahmedi dhe Abu Daud, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, cili e ka tha imanin më të plot, tha i cili e ka sjellën më të mirë. Imanin më të plot e ka ai i cili e ka sjellën më të mirë. E pastaj e pyetën Hasan al-Basriun dhe i tha: "Tha ja Abu Said, çka do me thon me pas sjelljen e mirë?" Tha: "Husnul khuluq, al-karam wal-badl wal-ihtimam." Tha sjellja e mirë do me thon me kon bujar, me dhon dhe me bart çka të bojnë keq. Tha me bart ku ta bojnë të keqe. Tha se njerëzit janë me një pozitë, ato nuk dallohen cëllia i mirë edhe i keqi. Tha ku të sprovohen, dalo. Tha ku të sprovohen, tha dalo. Transmeton Ed Nawas ibn Seman, tha të kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë: ja Rasulallah, malbir, cila vepra e mirë edhe qka është gjuna? Cila është e mirë, qka është e mira dhe qka është e keqë? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: el birru husnul khuluq, e mira është me pasën sjelljen e mirë. Tha e keqja është ajo që të ngacmon në zemër që e kije, s'kije qef me të pa njerëz. Për shemë, e ban ti një vepër e se din se apo ban, as po ban. Shko një pyt dikan, dikush thot ban, dikush s'ban. Thot kamron hal, s'pe di se apo është halal, apo s'pash halal. Do më kanë thonë ban, do më kanë thonë s'ban. Ndëgjoj e këtë hadith e dim, ka thonë këshire zemrën të onë. Qa po të thot? Pyt e zemrën ton. Tha valla zemra po jakona shumë, edhe po thot ban. Tha mirë, nëse zemra thot ban, a ki e qef njërës me të pati e që këta? Njërës e ndershëm, njërës e ndershëm që janë këtë dënjo, a ki e qofin ti e kurien që këtë gjenjë? Jo, tha e keqa. Tha është gjuna. Pararësie se gjuna i është që nga cmon kanë gjikës, njoks edhe skije qef me dit njerëzit. Për ata ku ta banjsh një punë, thoj mos ti trego kërkuj. Filoni galzo, pse be i galzove filon? Se s'ki pas qef ti me dit, do me thon këtu nuk kanë regull. Se ti me pas një punë të mirë nuk të ven marë. Po ashtu transmiton Abdullah ibn Amr ibn As, thot e përshkun për nga merin sa asem dhe thot: lem jekun Rasulullah sallallahu sallam fahishan ولا متفحشا وكان يقول ان من خياركم احسنكم اخلاق. Ka thon pejgamberi sa sem sa kon prej të vrashtë nuk ka fol fjal kutur. Ka thon bile ka thon më i miri prej jush ash ai i cili e ka moralin më të mirë. Transmeton Abu Darda radiallahu an thot se pejgamberi sa sem ka thon nuk ka vepër që i peshon ma shumë ditën e gjikimit pas besimit se sa sjellja e mirë apo morali i mirë.